Rritja e vazhdueshme e çmimeve të hidrokarbureve, por edhe e produkteve të shportës, ka revoltuar sërish qytetarët, të cilët, këtë të mërkur, dolën një tjetër protestë për të kërkuar reagim nga ana e qeverisë. Qindra qytetarë mblodhën në sheshin Skënderbej dhe marshuan më pas drejt kryeministrisë, aty ku u zhvillua edhe protesta. Çmimi në produktet të naftës arriti nivel rekord, ku prej disa ditësh ka stopuar në nivelin 258 lekë për litër. Nëse qeveria vazhdon edhe mbështet më të pasurit edhe oligarkët, sigurisht që reagimi qytetar vetëm do vazhdoj edhe do bëhet më i fort. Edhe në fakt në Shqipëri është ndoshta kohët e fundit ka pasur reagim shumë madh qytetar. Kjo është gjë shumë pozitive që po tregon se gjërat po ndryshojnë në Shqipëri. Çmimet e shportës dhe të hidrokarbureve posuan një rritje të menjëhershme, fill pas konfliktit mes Rusisë dhe Ukrainës. Kjo gjë shkaktoi trazira ku qytetarët mbajtën protesta për rreth një javë në kryeqytet në muajin mars, për të kundërshtuar rritjen e çmimeve. Protesta u mbajtën edhe në qytetet e tjera të vendit, por pasi protestat u shuan, çmimet e hidrokarbureve dhe të produkteve ushqimore filluan sërish ngritjen. Për të mbajtur në kontroll luhatin e çmimeve, qeveria krijoi bordin e transparencës, i cili her pas here mblidhet dhe merr vendime dhe që opozita e konsideron si abuziv. Protestat e mërkurës do të pasojë një tjetër protestë, po përpara kryeministrisë ditën e njëjtën në orën 18:00. Pritet që numri protestuesve të jetë akoma më i lartë.